Fillimisht kjo bëhet me pasol. Shpjegona pak procedurën e shikus tonë. Pasuli përvlohet disa herë për mi largu ato elemente që shkaktojnë fryrje. Mundet mu bua edhe me drithra tjerë, si pas dëshires, po kryesisht bëhet me pasol, më mishtu elb, më mishtu grur, e rrisim sa ma shumë vlera. Po nëse shtojmë elbin, edhe gruin kemi sasimat madhe të glutenin. Shtu që në këtë rast, unë sot që e du shumë glutenin, edhe e kom eliminu. Nuk e kom lanë nana me qitë këto. E mbulojmë, masi që e kemi përvlu mirë pasulin edhe e kemi zi, e mbulojmë tu për 24 orë. Edhe fitohet kjo mos. Në këtë rast, me ujë të vakt, jo shumë të nxehtë, ujë temperaturë dhome, e shpërlajmë këtë pjesën e mbetjes që është kriju mosës, që në këtë rast vrejet që është bu fermentimi, i fasulës me millin e misret, mu i mishtu edhe misër, çfarë do lloj